Mishtë të publial për shëndet jemi këtu për të njohur me horoskopin e dashuris për vitin 2023. Kjo është shenja e cila ka për të përjetuar vitin e dashuris së vërtet. Zbuloni se qëfar do të ndodhë me romansën tuaj gjatë këti viti. Pa unë burko do të vjojmë me shenjën e parë që është dashi. Në vitin 2022, Jupiteri dhe Saturni kanë lën shumë pak apsirë për zemrën, por, në vitin e ri, 2023, për fatë mirë do tjetë fati juaj. Energjia ka për të ndryshuar dhe do të përmirësohet, nga i qërëshori i kaluar dhe tutje, Marsi u ka ndizur pasionet e ti me dëshiren për gjirat të veçanda, që në base vetëm viti i ri, 2023, do t'ju japë. Venusi do t'jetë alati i vërtet i dashuris për ju në shkurt, prill, korik dhe gjithashtu dhe në të torë. E dërsa Marsi, një zëdhënës autentik e Eurosit, do të shfaqet nga mesi i qërëshorit, dheri në fund të korikut dhe më pas për sërinë të torë, do të usilë të gjithë forcën e instikteve, nevojën për të patur më shumë pasionet të tjera. Demi Dërsa do t'jeni shumë të zënë me menagjimin e Jupiterit dhe Saturnit, me qështjet më praktike, Mosaroni t'i kërkoni Venusit, planetit uaj një dorë për njënja dhe qështjet e zemrës. Viti eri 2023 Premton t'jeti intensiv, por interesantë, do shta sepse Venusi nuk do të ketë kur mundësi të ndalet dhe kjo do të thotë që nuk ka për të dërzuar para njëjarjeve. Binyakët, për të kuptuar nëse viti aktual që jemi do tjetë një vit i rëndësishëm dhe dë dëshori nuk keni një parë gjë akoma sa e takon vitit të rri 2023. Do tjetë me fatë dhe dëshori dhe thjesht mi afton të shikon një opiterin i cili është yli që përshkruan më mirë afekcionet uaja. Në mes të majtë, dhe duke lënë më pas fundin e korikut, janë momentet kur punët e zemrës ndoshtë e do tjenë më të lekta dhe do të kini më shumë fat. Mërkuri, planeti juaj ka për të kaluar një pjesë shumë të mirë të vitit për mes shenjave misore dhe nuk do të ketë mundësi për të ndjerë me fat dhe shumë i fort. Gjithmon do tjeti gatshëm për të përjetuar dëshuri, sfida dhe ndjenja. Ndërka e shafër dita do të sili më shumë më në shkurt, maj dhe në pjesën e 2 të gushtit. Ndërsa datat 26 maj dhe në 10 qërëshor, do të bëjmë vërtet protagonist në mardhënjën që ju do të përjetoni. E pa humë burko do të vjojë me njerë në shenjën të të rëzotia që është gaforja. Për ka për gaforet e dashura thuet se si ju keni patur shumë nevoj për lektë të sira, e gjithashtu dhe për njerës dhe situatat të cilat mund të thonë po, dhe të pohojnë dhe nuk kryojnë probleme në mënyrën e të shpreurit të ndjenjave por. Për një kohë të gjatë, Jupiteri dhe Saturni i kunder, ju kam penguar të përjetoni shumë të e përgjera. Edhe ju e do të bidhën të meritoni akoma dhe më shumë si një pasoj e cila nuk do të ketë të bëjnë një pun të kunder e nëse Jupiteri ka për të suportuar dhe ndihmuar të riteni. Luani Saturni është kunder në lidhje me shumë favore, por nuk do tjetë kur e, i privuar për të patur një mardhënje e cila duhet të jetë e privuar nga njënja dhe dëshoria për gjatë këti viti. E përgjatë vitit 2021 keni patur shumë vështërsi. Në vitin 2022 keni patur më shumë pengesa në lidhje me favorit e dashurisë, por viti 2023 do të jetë viti i përcaktimit me pozicionimin tuaj në marrëdhënie, duke u përpjekur ta konsolidoni atë. Ose edhe nëse doni këtë gjë, mund të filloni të kuptoni se ka ardhur koha për të thënë lam të mirë. Erotizmi me pasione do të jenë të pranishëm në mesin e qershorit deri në fund të korikut. falë kalimit të marsit në Luan dërsa Venus i siguro në dhe përgëdhelje mi disë marsit dhe prillit dhe më pas për sëri dhe në kordik. Virgjeresha Jupiteri do të lëviz dhe kjo do të thot që dikush në muajt e ardhë shumë të mund të vendosit të gjegu të dhe pasion, të jetoj gjithë shka më mirë, madje dhe në tjenjatë. Vëzhgoni pak Jupiterin, veçanërisht nga mesi i majit deri në fund të korrikut. Sidomos në keni, nëse keni lindur në gusht, një muaj intensiv, i cili do të jetë në pozicionimin e tij të, të fundit, i cili ka për të sjellë më shumë tension dhe konfrontim me partnerin për fatë të mirë, Afrodita do mund të zvusë deri diku vitin tuaj dhe do mund të jetë në mesin e prillit deri në mes të majit dhe më pas nga data 23 korrik deri në gusht. Ndërsa Erosi do të jetë i pranishëm së bashku me Marsi në janar dhe me data të cilat do të favorizojnë punët e zemrës për virgjëreshën dhe do të kenë mundësinë e mesit të Marsit deri në periudhën e fundit të shtatorit. Takime pranverore parashikohen ndërsa zgjedhjet me vendimet do mund të merren për mbërritjen e vjeshtës. Peshorja, edhe për shenjën tua i viti 2023, sigurisht do jetë një vit shumë i mirë me pozicionimet dhe kundrështimet që cilat shpesh i bëhen mardonjive paksa të tensionuara, por ju të dashura peshore tani ka ardhur një moment dhe një dëshirë e madhe për të shkuar më tej dhe për të hedhur hapa në vijim. Jupiteri dhe Saturni do të ua bëjnë gjithçka më të lehtë, argëtuese dhe të këndshme, por me pak fjalë, do të ndiheni më të sigurt dhe të aftë për të jetuar plotësisht në ëndër. Marsi do të jetë një favorizim për të ndier më afër pasioneve se do mos në mojtë marë spril dhe të Më në fund, periudat e mesit prillit dhe gjithashtu në fundin e të janë të favorshme për punët e zemrë suaj. E ndërka ishpa hun do të vjoj me njerë me akrepin ku ju mund të përfitoni nga pozicionimet e Saturni dhe Jupiterit ku ku fundit pjesërisht së bashku me lëvizjet që gjithmon janë të drejt për drejta të Venusit dhe të Marsit për të vendosër në fund një sjarim me mardhënje dhe mënyrës e si ju mund të keni të rejtime dhe jetesën e një mardhënjeja. Pra, Jupiteri me gjitha të do tjetë shoku juaj dhe do mund që të ketë misin e majtë në favor dheri në fund të korikut dhe mund të jetë një ndime fort, e rëndësishme dhe diçka që mund të lejoj që të kaloni një kosh shumë argëtuese me emocionet të cilat të do të shpërthejnë. Mars se mund të japë një dorë, se të mos të qërëshorë, korik dhe më pasë përsëri dheri diku në djetor, periuda e se cilës do tjetë, Do të ketë një nevoj shumë të madhe, por nga anë atjetër, Venusi do të bëjë që të takojni me dashurinë në Mars, Pril, Korik dhe në Tetor. Të Momenti i shigjetarit dhe duke o fokusuar vetëm në shigjetar të duhet të jemi të sakt me komunikimi që ka shigjetari dhe të rënurit në sy tek altruizmi të tjerve, por ju do mund të keni shumë kujdes sepse do të vëzhgojnë e të dashur shigjetar e në resa lëvizim i disë dëshurive dhe të ndimëve. Por ju piteri, deri në mes të majt, do t'ju shërbej pikërish për këtë dhe për mos patur gabime me shëndrimet, levizjet apo dhe iniciativat e lidura me punët e zemrës. Dërka ishë mundohën të bëni vetën tuaj të besushëm të jeni të sigur të me pamjen tuaj dhe pozicionimi i marsit ka për të ndihmuar për këtë gjë. Merë një parasysë të mërkuri ka për të vëshërsuar punët e dashuris, dërsa gjithë shka do të shkëj shumë mirë dhe i në mesin e muajt mars dhe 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 në verë më pas. Por, mos aroni që keni hënë e re në datën 10 qërëshorë dhe kjo do tjetë një ko e veçantë për takima. Bricjavi do të kishte nevojën për të ditur më shumë rreth gjithë shkaje i që lëviz në shtëpinë e dytë, atë të gjërave praktike dhe konkrete. Momenti juaj i dashur Bricjap dhe për këtë që do të keni një qasë që shumë të mirë fizike në të tashme dhe me vitin tuaj. Por, si do qovë dashuria me siguri do të keti qka interesante për t'ju të reguar deri në ditët e para të marsit dhe deri në fundin e korikut ose deri diku nga mesi shtatorit. Ajo që duhet të themi është se astrologu italian Paolo Fox, por dhe homolog të ti, kanë vendosur se Venus i më e ti do të përpishet të njërosë zemrën tuaj në janarë. Në maj dhe më pas nga fundi i kordiku të dashur britsja, ku dhe në mes të gushti do të ketë një loj mardënje dhe një shasë i sentimentale. Me pak fjalë, në ato periuda do t'jeni shumë romantik se zekonish, por periuda e cila do t'jo sili fatë në të shift është pikërish mes janarit i vitit 2023. Do të bërë shumë kujdes në mënyrë se si i gjukoni mirë situatat në qështjet e zemrës 10 korik do tjetë data juaj për të shpalosur më shumë botën të sentimentale. Dhe do të vjojmë pa humur ko tek ujori, ku për fatë mirë gjithë shka shë mundur kur shenja jona, apo shenja juaj është shenja më me fatë e vitit, është për të theksuar kjo sepse në fakt është e dashur ujor apo dhe ujor femër dhe mashkull, momenti ku Jupiteri dhe Saturni do të bashkohen. Do tjenë ata të cilët të gjdo 20 vite, një moment shumë i veçant për ujorët, do tjenë me njerë pra njush me efektet të pashmangshme në jetën të ujë në qift. Ju, keni nevoj të rriteni, të zhvilloheni, të jepni jetë dhe formë rëdhënjeve që ka në rëndësi, por do të keni një siguri shumë të madhe të kvitja juaj ku do të dëshëroni në të vërtet me disa hezitimet të mundshme vetëm nga fundi i muajt Maj deri në mes të tetorit të kur Saturni do të jetë në prapavi. por Marsi do mund të ndesë pasione të reja në pranverë dhe në vjesht. Ishte shumë pritshme që Venusi do mund të japi një ëmëlsirë të shkurtë, në, shkurt, në maj deri në mes të gushtit dhe në fillim të shtatorit. Hëna favorizon të ndodhi një etapë shumë e rëndësishme në shkurt dhe në gusht, kështu që do të prisni këtë periudhë, do t'ju mandem më këtë data. Pa unë burko, momenti i shumë pritur për peshqit, sepse në pjesën qëndrorit të vitit 2023 do mund të gjeni në gjendje që të mbështeteni në një forcë speciale, e cila kjo do të thotë që të keni një siguri që nuk është e për zakonshme. Por, pa u zgjatur shumë mërkuri do të jetë aty duke ju kujtuar periudhat kryesore ku ju duhet fokusoheni të fokusoheni tek dhënjat. Do ta nisim njëherë nga fillimi i majit deri në fund të korrikut dhe do të jeni të neglizhuar sepse ju do të keni angazhimin të uaj personal dhe profesional shumë të madhë, por nuk do të haroni për të përkushtuar më shumë emocionet të uaj aty që dëshironi nuk duhet që ta neglizhoni emocionin tuaj, derisa nga fillimi i janarit deri në mes të marsit çështjet e zemrës tuk do të jenë shumë të rëndësishme. E them kjo, Venusi do ta bëj bashkëtesën më të bukur mes muajit Mars, Qershor dhe pastaj përsëri në Shtator. Marsi do të ndez gjithashtu dhe pasionet për shkak të një muaji intensiv që do të jetë maj deri në periudhën e nëntorit. Ndoshta do duket pak si periudhë e gjatë, por më në fund hëna e mesit të marsit në fillim të shtatorit ka për të favorizuar dhe takimet tuaja të dashurve. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të Youtube-it në Publia Alp duke bërë subscribe.